Eu mund të keni opsione të ndryshme, po do të më ndodhë. Dhe kjo... Një minut, do të më ndodhë që në seancë plenare të shikoj si që pash në 26 nëndorë të vitit 2020 që Partia Demokratike miratoj marveshen kuadr të Alabarit. E miratoj marveshen kuadr në parlament. Partia Demokratike. Dhe do më ndodhë 26 nëndorë 2020. Që shi njëpur nga parlament. Dhe gjohën për dëja e shikoj, ju pësoj gjeni vetë për shka ikur. Qëfar i duke thënë? Jam duke thënë që mund të ndodhë që 10 deputet. Kjo s'ka lidhja, jo s'ka lidhja. Kjo është diskurs politik. Po jurim politik. Po se s'jemi legitimë të flasim? Do të përgjigjen politikisht. Do të përgjigjen politikisht. Bajë ekonomia. Ja po të përgjigjen politikisht. Bajë të shtimo së bëzë dhënë si në Ramës se logaritër me Ramën i bëjve tunë. Jo, po se bëzë dhënë si Ramës. Asë bëzë dhënë si Ramës. Asë bëzë dhënë si Ramës. Kjo është përgjigje e në politikë. Se të më në opozita është logari opozitës. Jemi duke folur. Jemi duke folur për me projekte. Po patë të gjë. Dhe mos gjenje e pjerë fuar që ka projekte gjëri. Se nuk ka projekte gjëri. Mos më na troma me këto. Se projekt ligj të ri nuk ka. Kur ke lindur ti, kështu që po shumë mirë që dëgjoj. Atë dëgjoj. Politikisht nuk jam dhënë asnjë serioz, nuk do të përgjigjem politikisht. Ja ka vota tem un, i ke vota të kampanjës me universitetin tim të pikë. Mos hap lojën zëdhën si ende. Ai politik, edhe zëdhën si politik prestitor. Edhe zëdhën si politikisht përgjigjem politikisht. Ekonomikisht nuk jam dhënë sa mendon për këtë. I ke vota. Për zakimin e fundit, sa ka vota. Ne do pozita për të qenë kompaktuar që të mos dalin votat për amnistin, pse kjo është një çështje. Me qënë se u hopë një sfitu nga përfejsusi. Në mënyrë absolute, opozita, Partia Demokratike do bëjë çfarë ka ajo në dorë. Ja do rritë si gjëra sot në kuvend. Njëri thoshte legend, tjetri thoshte këtë do bëni prapë se turp. Ne kemi turp të themi kemi opozita, por më vjen rënd të them pra opozita. Po çfarë pyeti jo për tash? Do vjen rënd të opozit? Thotë njëri o legend për ndonjë opozitë. Po ti do vjen rënd që punon për turp që s'ka opozita për. Po ti do vjen rënd që punon për qeverinë që ti ka turp. Po lëre më për qeverinë, po edhe për qeverinë tënde ka punuar. Ti uron 100 herë, ti uron 100 herë. Po si ti do të kenë deputeti deputet është ditur se kjo është ajo opozicion. Ti sot vjen turp që punon për Tiranë dhe më thua mua turp opozicion. Ka punuar edhe për ty më kur, edhe kur ke qenë ti ka punuar. Një lloj ka qenë. 100% ka punuar. Nuk ke punuar ndonjëherë për mua. Ke gabim. Kur sot vjen zor, vjen dhe mbron, më mbron mua një pasavure. Është turp i madh. Është turp i madh. Zoja Sheh, është turp i madh. Kalon nga argumenti në fundit ka publicitet. Vjen keq ti për opozicion. Jo më gojën lart në histori. Ne legjitimohemi të flasim patjetër për këtë draft. Është draft skandaloz. Nuk ka asnjë nen në këtë draft që mbron këtë vend që ka hyrë në listën ngrit pastrimit parave, sërish se dolëm një herë dhe kemi hyrë prap, nuk mbrohemi, ekonomia jon do e vuaj këtë induktimin e lekut të pisët në mënyrë skandaloze dhe nuk do jetë e largët ajo kohë. Pra, dhe ky induktimi paras pisët që na duhet se do zgjerojmë kapitale, do bëjmë se nuk kemi parë të prodhohet ndonjë gjë ndryshe përveç se beton. Nuk kemi parë...